Korab Komerc, Aruç As nga Gostivari, fabrika për prodhimin e plastikës për ujësjellës, ujëpërcjellës dhe granulat për plastikë. Prodhon gypa prej fi 50 deri 250, gypa për ujësjellës e ujitje, 14 prodhime të reja si tuba ekologjik për ujësjellës, gypa kurizor për instalimin e rrymës elektrike, gypa për makina thithëse dhe motora Tomos, sifon e gypa për nxemje qendrore, të qëndrueshme deri 120 gradë Celsius, elemente për banjo dhe sanitari, llajsna për kada, laminat dhe pllaka keramike. Korab Komerc që gjendet në lagjen Mllaki në Gostivar, ofron kompletimin e reparteve për prodhimin e plastikës me makina moderne nën mbikëqyrje të inxhinierit Zafer Ameti.